këshira që më kam su? Hej! O, për loa. A, pat lidhjen për loa, mja? Zdi. Atëherë, tash ti po të mësoj unë e ty pa. Okej. Për make-up. Hajde, Anina, me mua. Hajde. Qështë që tash përset make-up t'yre, sa? Jo, bre, po të mësoj ty. Lodhëm pak, lodhëm. Dejtu me gjumë i fort. E që bës tanin, që ta shunë t'y t'lodhe. Hem, edhe u lesh, ato t'e ka rika e parë. Po. Qëtu? Hajë, se s'ko gojle, heq. Atë pëngujna, po. Jo, nuk eshte sigurimi, fare. Qatë dëni, më në minaj. Okej, vishë në afungë, se t'pëngujna dhe dollë. Më në aldhe me dollë. Jo, kur njërë. Atëherë, dhe me ndje. Vishë qëllë shatë dhe. Që kë? Qëka është? Gjyra. Këm kam su pak boks, ta shte jo në ditë djetë. E ku amë një paletë. Edhe është për? Ftyrë, për shka. Për sy. A, oke. Ka sak du të me tregua? Du të me tregu që ku amë një. E qëfar morke, Maybelline, L'Oreal? Jo, s'ko lidhje morka. Po, ko lidhje që kjo kam një paletë. Paletë, po. Për sy. Për këqyrëm të ashtë, une kesh shumë performante ndaj ti, për këqyrëm sot ti. Atëherë, që kjo? Qka mund më kodë si pas ti? Kjo është për... Ftyrë. Po, për ftyrë janë krej. Pa... Sakt. Për sy. Po, për sy? Ku? Qëtë? Bravo. Edhe të shukua më në? Ajden, mos e dirë në asështë? Lip gloss. Jo. Zi. Korrektor. Ashtë për që të nërë sy. Okej. Qëta së përnë është për së vejdit? Për kësi. Okej. Qërvikt. A di shë kam nën? Maskara. Po kjo është italisht. Po ta hekit se nështë ta ekipa. Okej. Ta kësha mujnë me dit. Kë është... Edhe këta një zgallë kështë, apo? Kanë. Qërvikt. A për vedhe? Për vedhe? Oke. Ti është lapsi dhe i t'lave është. A e banë e pak shëtë? A është si uja? Qëre? Vetë. Fude. Qëka? Për ftyrë. Po? Komplet për ftyra, po? Po? E qëtë atje e banë kështu. Po? Shukoj e mërën aden, mos e den? Jo. Puder. Po veç pudera? Veç pudera, pa mërën. Për diçka që... Kjo është për... Për busë? Këtu? Qëtë dhe dikun? Po. Ja, zdi këta zë... Qa du të me qitë qëtu më faqa dhe në banë? Që e banë kështu... Bravo. Contouring. Më e mesë kam e të vitë. Se ti mu njëherë më mësove, edhe tani janë i se më... Jo, ti unë e veç persane po të shumë, ajt, jo. Njo, 2, 3, 4, 5. 5, 6, oke, sot të mësojmë këtu, të mësoj kombinacion. Oke, onë e ti bëj 10. 10? 10 i bëj. Oke, dhe të sani për këmë mësu, pas një ka bëjmë, oke? Oke. Ta shumë e thonë këtu, po e pse e zisë. A i thatëm që kjo është lopë si vetë, ave? Po për nështë në këti dyherë, jo i kime 4 i kote. A mi bëzë dhe vetë lata? He? A mi bëzë dhe vetë lata? E ftyrë me bëzë dhe? Ku mu i me përtorë qëno, si pas të e qëfar vendet ftyrës? He, në gjyre në zesë më këtë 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 këtë. A petë në i kumë këtë?
Jo. Këtu në sy, diko? Në sy. Ku i qëtë në sy këto? Në fund që to. A, po, a, ata jam atë mretë që i ban këtu? Po, ti e merë me një penel të hull. A, okej, okay, ja, ashtu si këtë di. Qëtë. Me këto më nëshme bo eyeliner. Për fëtyrë edhe kjo. A, po? Po. Komplet? Po. Sherk. Një, dy, tri, kodër, pes, gjë, shtot. Mi shlyf, si këta meka, dhe bë? Po. Uj, mi celor. Aldi që ka pak ma zërshme për të baj. Qëto se në din kur njët, po ka lidhje me meka. Nuk ka lidhje me make-up? Ka lidhje, ka lidhje. A është apet në fëtyrë, dikon, a bo? A është me mojë këshu me bo, naj... Nje, si kam idin. Ta kalëzojmë fond. A kemi qitë fyrë sa? A, për me kështu nërësy? Oke, okay, yeah. A petë për që vëjtë? A për vejtë dhe për vejtë? Gjellë për vejtë, ula. Më barë ma shumë së lejtë, vëjtë. Jo. Oke, okay, hajde të gjoj një shumë të zarsh me plet. E funda për ty. Një krem, një vax. Përthoj, përftyra. Nuk e di. Një gjëtës për qërpek. Kur t'i njësë qërpek të. Okej, okay, kom su krejt. Ta është ti, me që kjo. Po. Kur të giftyren shumë të nërshme, edhe që bëhet pak si vizlim, dhe më thonë bolli, edhe huna. Po jo, më vëllë e, më vëllë e.